Unë nuk e kam i dalë kalifatin islamik, ka seriatin islamik. Kush prej xhallarëve të tjerë kam shpall në gratë? Na emër që ja vlen me përmend. Po, a di pse nuk do ta përmend emrin. Me përmend emrin e atij djalit që thotë shqiptaria nuk o fe. Kush është ai? Ai djali atij miku tim Zekeria Bajramit. Kush është ai? Është Omer Bajrami, po. Edhe ai komo kon në grata? Shumë nëse nuk reflekton, nuk korrigjohen, këshire kjo, nëse unë ty të shpallin në ngrata, ti e kini bos. Ky mesazh nuk është për Bekir Halimin, është për bosin e Bekir Halimit. Që është këtë rast kush është bosi? Ti do të kush është bosi i këtyme që po thotë? Do të ato më na tregu. Mirë, po është një emir. Është një emir për shkak se muslimant e gadishullit i lirit e kanë tani një lider. Ai lider është Bekir Halimi, i kombit Sultan Mahmudit. E kanë Ayatullah dhe do të më ndëgju. Por Shaqir Fetohu, reisi i Bashkisë Islame, Islamska Zajednicës nuk e pranon Bekir Halimin si lider muslimanëve. Edhe do të më pyet edhe Molla Naimin e pranon, nuk e pranojnë. Pra këto muslimanë i kanë problemet ndërmjet vetë. Tim Shkupi jena mësuar më thirr kështu më të popa. Ki emër tjetër aburti? Ç'është thirrësh kështu? Po, un kam shumë emra, emri që e tham unë, haptazi e tham, atë ka arritur rrëfimi ty për Musa. Musa. Është në një Ti ke emrin Musa? Musa. Mbi emrin Musa? Lamallari. Lamallari? Po. Çka je ti me ministrin e punëve të brendshme Besfar Lamallarin? E di që po i shpall në ngrata këta? Ne e di, për shembull, ne i kemi bërë testet, për shembull i kemi bërë testet, vajzat e mia në Londër testet e ADN-s gjithë, ne jemi me xhak ilirar bror të këtyre maleve. A ki diçka ministrin? Por jemi xhak Gjergjit Kastriotit. E ki edhe në Isan Matofort? Po nuk po flas unë se nuk ato janë shtetas Shqipërisë, unë jam shtetas i Maqedonisë, edhe shtetas i Britanisë. Po për shembull, e kena edhe një rast tjetër, s'po du më të nguz bashëm se besoj me siguri e ki diçka ti, ministrin. Bish inshallah si çan listën ti. Jo, nuk mirë na mat sport fare. Tash unë bëj kërkesë që të futen. Pse ti jeni fare agenti ti, shpesh thuaj një agent i Anglisë e kështu. Jo, tash unë është fakt. A Izraelit e Anglisë drejt kallë. Tash unë i kam raportet e mira me të gjitha shtetet alate që e përkahin. Jo. Ku më bëu agent i Anglisë vëlla? Jo, unë jam shtetas i Britanisë madhe dhe shtetas i Anglisë. Anglia dhe Amerika na ka shpëtu. Mirë po, krijetari i Londrës është i Pakistanit që thotë jam musliman. Po, a ditë kur u bë ai? Krijetari i Londrës, pakistanezi, muslimani u bë krijetarën e komunon Londrën. Apo më kupton ku morën shkollë? Dëmonë me agent i s'ki të bëj kur gjë. Jo, më çfarë do jam shtetas i Britanisë. Pse mua po më intereson në diçka dëmonë edhe nëse s'gabojmë vitin 2013, nëse s'gaboj edhe Ahmet Kaloja Hoxha nga Shqipëria u shpoll në ngrata në Maqedoni. Pse? Ja, Ahmet Kaloja Ahmet Kalojën e kanë mashtruar këto xhallarët e Maqedonisë. Ndoshta e ka mashtruar Omer Bajramin këto të tjerë. Nuk isha thon Bekiri nuk mirët me kësi gjëra. E kanë mashtruar dhe kanë desh ta fusin luftë me mua. Nëse ti je i kombit sultanit, unë jam i kombit Gjergj Kastriotit, ne mund të bisedojmë, mund të rrim bashk, mund ndihmohemi njëri me tjetrin, por nëse moment unë i hapi krahët që shtone edhe kallëzoj forcët e te, atëherë unë nuk jam njeri. Apo kupton? Unë habit na Bekiri do të më ardhë, unë më pranu mu që jam imam i shqiptarëve, apo kupton që e njeh Kur'anin më mirë se ai, jam ekspert i Kur'anit, nëse ma gjenë ai gabim ma gjenë, ai nuk ka fol asnjëherë keq për mua Bekir Halimin, me përjashtim që një gazetar ka desh me shtin kurth. Ma ardhi kush më pyet. Kthehemi tek Ahmeti. Po këtë lidhen me Ahmet Kalon, domethënë. Sa ato e kanë pru Ahmet Kalon, kanë kontakte, shtinën edhe ajo ofendoi Ahmet Kaloja, më ofendoi mua kocëkoti pa më njoftë. Edhe mua ka thonë se nuk e hek, unë i tham publikisht, më ka thonë Ahmet Kaloja nëse nuk e hek emisionin me Tim Shkupin as vina mo ty edhe unë e respektoj Ahmet Kalon dhe e du shumë. Ai është kundra teje? Jo, nuk është kundra meje, se punon për shtetin shqiptar. Është e vërtetë? Normale, është shtetas i Shqipërisë. Prandaj është shpoll në ngrata po thon nga Maqedonia? Jo, nga Maqedonia këto Maqedonisë dikush ka dhënë informata të këqija për Ahmet Kalon që ka bërë thirrje me shkull njerëzit në Siri, që ka fakte. Që është e vërtetë? Jo, ka fakte prova ko incizime. Që ka bërë thirrje? Po ka bërë thirrje për me shku me luftun Siri. E çish tash me shku me luftun Siri edhe punon për shtetin shqiptar të spolillet. Po mirë, be tash ja ka bërë shefin ai grupit atje, ku e di unë. A mund që domon Ahmet Kaloja punon? Ahmet Kaloja nuk punon kundër shtetit shqiptar. Jo, edhe unë e kom thonë këta haptazin në Facebook e në shkrimin tim, më kupton? Pastaj ja hoqën atë në ngrata, Ahmet Kalas, ja hoqën,
Unë s'kam as telefon këtë, tash në telefon Jo, mos po mendon që pish kryej Ahmeti ta? Jo, belerisht edhe Ahmeti mu më ka pararoj, unë e mbroj Ahmet Kalon, s'ka të fol. Po ai po fol kundra te jo burr, mu ka thonë ke emision me Tim Shkupin. Dy xhallar që më kanë sulmu më shumë dikur të kom pas në emision është Omer Bajrami dhe Ahmet Kaloja. Po pse të kanë sulmu ato ditë? Pse unë i mbroj më shumë të ato ditë? E çish është e mundur ti për shembull ki domethënë komente negative për Omer Bajramin, ata bën like Zekiria Bajrami. Zekiria, u habita edhe unë, pse e di që unë jam i vërtetë, unë jam lajmi i vërtetë. E di që unë nuk gaboj asgjë me Kur'an. E di që nuk i fut në sedër askujt. E di që nuk i kaloj kufite njerëzore. Unë të respektoj kush je, po do më respektoj. Nëse unë tham jam shqiptari gjash kastriotit, nëse unë tham se fjala komb është organizim politik, e ka përdor Veçil Harxhi, e ka përpunu Sami Frashri, duhesh me pranu se nuk është e imja, është fakt. Nëse ta mos e përdor fjalën fe për besimin tanë religios, edhe mos të shëndra në emën të shumicës absolute, duhesh me pranu disa rregulla. Shqipnia si shtet ka lind mbi emblemën feja shqiptarit të shqiptaria. Edhe në vetë shqiptar. O Timi, po na e kena se harun më thonë e kena një sponsor trakisa, dani gut. Po e kisha pi